Mirë mama, shikues të nderuar të televizionit Malsheva, mirë se erdhni në emisionin Raos. 7 marsi tek shqiptarët identifikohet si dita mësuesit, dita hapjes së poshtë së shkollës shqipe, ku nga kjo ditë reflektuam dhe bëm një lloj reflektimi të punës së mëhershme që ka bërë shkolla shqipe deri në ditët e sotme. Për të biseduar lidhur me 7 marsin, pozitën e mësimdhënësit në komunën e Malsheves, kemi të ftuar kryetorin e sindikatës komunale të arsimit këtu në Malsheve, zotëri Skënder Gashi. Përshëndetje zotëri Gashi, faleminderit që gjetët kohë të jeni pjesë e misionit tonë. Përshëndetje edhe për ju, faleminderit për ftesën. Shpresoj rastin në emrin tim dhe në emrin televizionit Malsheves, t'ju urojmë juve personalisht 7 marsin, po ashtu edhe gjithë mësimdhënësve të komunës së Malsheves dhe gjithë mësimdhënësve të trupeve shqiptare. Faleminderit edhe në shpresoj rastin që përmes televizionit tuaj t'ju uroj të gjithë mësimdhënësve të gjitha niveleve të gjitha troja shqiptare 7 marsin sot e për shumë më të gëzuar, mësimdhënës të dashur. Dje keni mbajtur një takim apo një eveniment me karakter të kësaj dite. Si kanë shkuar dhe çfarë përmbajtje ka pasur ky takim? Ky eveniment që kemi mbajtur dje, që ishte dita e diel 6 mars, ka të bëjë me ndarjen e 20 mirënjohjeve që zbashku në nivelin qendror i ndonë për të gjithë mësimdhënësit e pensionuar gjatë periudhës 1 prill 2021 deri me datën 30 mars 2022, që do të thotë të gjithë mësimdhënësit që jenë pensionuar gjatë kësaj periudhe, zbashku do të thotë niveli qendror ish problem ose ju ndonë mirënjohje për kontributin e tyre të dhënë shumë vjeçar në procesin edukativ arsimor, njëkohësisht edhe për angazhimet e tyre në veprimtaritë sindikale. Kështu që dje pra e shfryzum ditën e diel, ishte ditë vikendi, me qëllim që mos të panikojmë procesin mësimor, sepse ishin të ftuar përveç mësimdhënësve të pensionuar edhe kryetarët e shoqatave dhe institucionet e komunës kanë pas një ftesë. 7 marsi identifikohet e thamë edhe në hyrjet e emisionit me ditën e mësuesit me hapjen e shkollës së poshtë shqipe. Cili është opinioni juaj? Cila është gjendja e arsimit, e shkollës shqipe në komunën e Malsheves, si kryetari i sindikatës? Opinioni do të isha dal pak më larg, isha shkuar që nga 7 marsi vitit 1887 kur në Kosh u hap shkolla por shqipe. Dihet historikisht se si ka filluar, me çfarë sakrifice, me çfarë mundi do të thotë nga pushtues të ndryshëm që kanë kaluar nëpër trupet shqiptare duke filluar prej Perandorisë Osmane e Këndej, të cilët e kanë shfryzuar në mënyra të ndryshme pengimin e të mësuarit gjuhën samtare, pra gjuhës shqipe. Mirë po falë kontributit të veçantë të adhëdarësve të asaj kohe dhe të periudhave të ndryshme historike që nga ajo datë e Këndej vazhdimisht është bërë përpjekje dhe luftë vazhdueshme për të shtrirë shkollimin në gjuhën shqipe, duke sakrifikuar shpesh herë gjithë ata patriotë dhe mësues të ndryshëm edhe jetën. Kjo periudhë ka zgjatë pothuajse të paktën edhe tek ne në Kosovë deri në vitin 1999 kur është shqiruar vendi ynë nga okupatori serboslav, kur siç dihet se edhe knej kufinit përveç Shqipërisë do dënjes, do thotë kemi pas pengesa në zhvillimin e shkollës shqipe. Kemi mësues të përsekutuar, të burgosur, të rrahur, por edhe të vrarë. Njëkohësisht, mësimdhënësit të gjitha kohërave kanë bërë përpjekje maksimale që sot ne të jemi këtu ku jemi, pra të lirë, edhe që shkolla shqipe të vazhdon misionin e vetë, pra të mësimdhënës dhe të nëzënit, pra në kushtet që sot jemi të lirë dhe shkolla shqipe është e lirë. Nëse ndalëm pak në vitet e 80-të nga pushtuesi serb, dihet që ka qenë për shkak të bindjeve të ndryshme politike të mësimdhënësve, të veprimtarive të tyre, filloi të jashtëquajtori diferencim ideopolitik, të cilëve ju muhua drejta të qenit mësues shumë nga kolegët e mi që edhe unë i takoj asoj periudhe që kom fillu punën në vitet 1984 e Këndej. Që do thëtë një numër bukur i madhë i mësimdhënësve ju muhua e drejta për të ushtruar veprimtarinë vetë, pra edhe përmbushjen e misionit të vetë që ishte përgatitur për të qenë me mësues i gjuhës shqipe ose mësues i shkollës shqipe. Mandej kemi vitet të 90-ta, do të thotë kur shumë mësimdhënës
sakrifikuan çdo gjë nga vetja e tyre, sakrifikuan edhe familjet e tyre, duke punuar për 10 vite pa asnjë shpërblim material. Dhe i mbijetuan asaj duke zhvilluar një sistem paralel pro me okupatorin, duke sakrifikuar pro edhe jetën, edhe onën materiale, vetëm që shkolla shqipe do të thotë, mos i nënshtrohet ati poshtusi edhe të punon me plan programet e Republikës Kosovës. Vetëm një diska të shtoj, unë lirisht mund të them se mësimënësët e vitën 90-ta janë herojt, sepse të gjithë mësimënësët do të thotë nuk ju nënshtruan, sakrifikun thash, çdo gjë nga vetja, pa mjetë materiale, familjen sakrifikun edhe i jetësun mënyrë praktike do të thotë e sur shtetësinë e Republikës së Kosovës, sepse me të gjitha dokumentacionet, plan programet, dokumentacionin pedagogjik, do të thotë ishin me logon dhe vulën e Republikës së Kosovës. E përmend edhe ju që rruga e shkollës shqipe ka qenë një rrugë e mundëshme, rrugë e popullit, me një fjalë, cili ka qenë roli mësimdhënësit në këto procese. E përmend vitet e 90-ta, pastaj kanë qenë vitet e fundit të viteve 90-ta, 98, 99 në luftën e ushtrisë lirimtare të Kosovës, cili ka qenë kontributi i mësimdhënësit në këto procese. Kontributi i çdo mësimdhënësi ka qenë jashtëzakonshëm. Jo vetëm në procesin edukativ arsimor që ka mision të shajt dhe fisnik të përmbush së ti për të edukuar dhe arsimuar brezat dhe gjeneratet të ndryshme. Po, mësimdhënësit kanë luajtur edhe një rol tjetër organizativ duke ju paraprin, organizuar, motivuar shtresat të ndryshme shoqërore që t'i bëjmë rezistencë armikut, do të thotë në formë dhe çdo herë mësimdhënësit kanë qenë në ballë të atyre organizimeve, evelimente të ndryshme vetëm për ta kundërshtuar. Mësimdhënësit i kanë paraprin shumë proceseve, edhe politike. Kështu që nëse marrëm një shembull në datën 30 qershor të vitit 1990 dhe një korrekt 1990 përmes organizimit sindikal arritëm i kemi qenë të parë, do të thotë mësimdhënësit që jemi shkëput nga ish sistemi totalitar Jugosavi asaj kohe dhe kemi formuar sindikatet e para të pavarura që është mbaj pra kongresi i parë në kuadër të BSPK-s në Gjakov pra në këto dy data, 1 qershor edhe 30 korrekt vitit 1990. Do të thotë edhe ka qenë, se kom qenë pjesë edhe ati kongresi, shtëpia kulturës në Gjakov ka qenë e rrethakuar me plot njësi speciale. Ne jemi detyruar, i falenderojmë gjakovarët që kanë ardhur dhe se ka zgjatur 2 ditë kongresi, na kanë ardhur dhe na kanë sërhuar në shtëpitë të tyre. Kemi ndjek rrugët ilegale për të shkuar në atë kongres. Do thotë, dhe ky kongres ju ka paraprirë edhe shumë gjëra të tjera historike që kanë ndodhur më pas, siç e kemi mandej po të njësë me dy korreke kemi deklaratën konstituese do të thotë që u shpall para kuvendit të Kosovës të asoj kohën nga delegat shqiptar e për të vardu me pas edhe me 7 shtator të këti viti kemi konstituese të delegacionikit që do të thotë mësimdhënësit kanë qenë gjithmonë në pres të shumë proceseve edhe që kanë motivu popullatat dhe shtresat të ndryshme. Jo me shkas... Gjatë vitet 90, në të ndolëm pakës këto nëse mundëm, ka qenë vite që shumë kush vlerësën, apo jepë notën maksimale klasës arsimore, apo mësimdhënësve për faktin që kanë bajtur gjallë sistemin e arsimit dhe ato kushtet e vështira, ka qenë edhe një element tjetër që ka qenë fundi, që kanë grumbulluar zakonisht që është mbajtur nga mësimdhënës, pjesa më madhe, ose përqindja më madhe dërmu se kanë qenë pjesë e mësimdhënësve. Po, ndërrum, e vërtet që pas 2 vite, pas që ishë sistemi i Jugosav në të ko, na eliminoj, ose na largojnë nga pagat që përshkak se ne nuk i pranojnë në plan programet të Serbijës dhe fillu me plan programet tona dhe na largojnë nga pagesa, do thot, materiale. Atëherë, filloj organizimi për të mbledhë ndima, fillemisht ndima për të ndarë në ndimë shkollës shqipe dhe mësimdhënësve të asaj kohe. Në fillim, kemi marrë ndikun nëse zgabajnë 20 euro, që aja ka qenë një ndimë shumë solide, po shumë e shmushme për mësimdhënësit, sepse ka qenë edhe një motiv shtes, jo në aspektin material, po moral, sepse me 20 euro, mirë po është vlerësu shumë pozitivisht, në atë aspektin që popli pa dënë të ndimën në atë formë, në atë mënyrë, aso ka pas mundësi
të ndimoj mësimdhënësin. E më vonë, është kriju dijet fundi 3%, ku ka orë duke u rritë vlera dhe nëse zgaboj dhe 20 euro ka qenë e fundit do të tëtë që e nështë të kuptimin që është mbojtë është gjallë nga pjesa më mëdha mësimdhënësve të cilët janë organizuar. Mi po nëse këthejmë a kanë qenë të mjaftueshme jo, mësimdhënësit aty e kove jënë dytëru të punojnë edhe punë fizike të ndryshme gjatë pushimeve të verës, të ditëve dy weekendit vetëm për të siguruar ekzistencën e vetë personale por njëkohësisht edhe të familjes së tij sepse ka qenë vështirë. Po megjithatë është një gest për të vlerësuar, pavarësisht që ndoshta ka qenë shumë minimal, po është për të vlerësuar ai stimulim që ju ka bën shkollës shqipe edhe mësimdhënësve. Si e vlerëson kontributin e këtyre viteve 90 apo themi të mësimdhënësve në përgjithësi? Si në mbarvojtën e procesin mësimor, si në organizimin e format të ndryshme që kanë bërë? I ndërëm, thëmë se, sinqerisht, pavarësisht që nuk kemi pas ligjet të tona shtetërore, po kemi punuar ma shumë me ndërgjegjen e pastërt të një mësimdhënëse dhe asnjëherë nuk ju kemi larguar nga asoj, po çdo herë jemi munduar të dhëmë maksimumin tonë pra në procesin edukativ arsimor që ta mbajmë gjallë arsimin shqip, ta mbojmë shkollën shqipe dhe është, thëmë, janë, mësimdhënësit asoj kohë janë herojt e gjallë që i thash i kanë vu edhe i kanë jetësu segmentet e shtetësisë të Kosovës, me gjithë respektin edhe për sferat e tjera të shoqërisë, mirë po, mësimdhënësit janë, thëmë, herojt e gjallë të asoj kohë, se nuk ka qenë letë të punohet për 10 vite me radhë, do të thëtë, duke lënë çdo gjë anash, anën do të thotë njerëzore, materiale kret, vetëm që të jemi kontributdhënës në këtë sferë. Dhe për mua janë heroj gjallë gjithë ata mësimdhënës të asaj periudhe. Po ashtu edhe në vitet e luftës 98-99 shumë mësimdhënës që e lënë ditarin dhe i kapën luftës Pushkën, luftës ushtrisë lindore të Kosovës, që kjo luftë ka nxjerrë mësimdhënës nga komuna juaj, po flasim edhe nga komunat e tjera, kanë nxjerrë dëshmor, kanë nxjerrë luftëtar të ndryshëm që sot kemi edhe dëshmor që kanë punuar mësimdhënës në shkolla të ndryshme. Si e vlerësoni këtë kontribut në luftën e ushtrisë lindore të Kosovës, ku pjesë e saj keni qenë edhe ju vetë? E thash pak më parë që mësimdhënësit kanë qenë pjesë të gjitha veprimeve dhe motivimit të shoqërisë, të gjitha shtresave për çdo gjë edhe për çdo gjë që ka rrjedhë gjatë asoj kohe. Edhe në këtë drejtim, derisa mësimdhënësit do thotë i kanë motivu, i kanë popullatën shtresat e ndryshme, sepse liria nuk fituat pa gjak. Atëherë, të gjithë një numër bukur i madh i tyre në momentet kur dul në skenë ushtria qendrore e Kosovës, ndoshta disa edhe më herët kanë qenë në ilegalitet të thellë, mirë, po të paktën kur pas daljes në skenë të ushtrisë qendrore të Kosovës, ju bashkangjiten rrogëve të ushtrisë qendrore pra dhe është edhe kjo një periudhë që me vërtet nuk do koment sepse u shpreh në mënyrë praktike që kur një njeri e nxit, e motivon, dikon për me vepru diçka, atëherë ai person duhet të pri. Edhe në këtë kontekst e shoh që mësimdhënësit kanë qenë edhe këtu me një forme pres të organizimit, të mbështetjes, po me pas edhe drejt për drejt të luftës së lavdeshme të ushtrisë shërimtare të Kosovës. Po kemi qenë edhe pjesë e kësaj edhe vetë të gjithë dëshmorëve të rënë për lirinë e Kosovës, atyre lavdiu qoftë, nderë dhe respekt për gjithë mësimdhënësit, veteranë të luftës, invalidë të luftës, që sot e gëzojmë këtë liri që jemi në këto ditë, se jemi edhe në ditë e popjes të lavdishme të ushtrisë shërimtare të Kosovës, kur dihet se është një koincidencë, sepse njërin nga mësuesit e parë, të asaj kohë siç ishte Shabani Shori, andaj Hamza, bin por këto ditë me datën 5, 6 dhe 7 mars. Do të thotë marsi është një muaj i veçantë i dhimbjes, por më shumë thon është muaj edhe i krenarisë, edhe i arsimit, edhe i shoqërisë në përgjithësi. Si është në shkollë, pas së qeshuar të vitit 1999 deri më tani, a ka ecur hapave të sigurt, hapave të drejtë për zhvillimin e shkollave në përgjithësi në nivel vendi edhe këtu në veçantë në komunën e Malësheves, cili ka qenë rrugtimi i kësaj? Spori është ballafaquar me infrastrukturë, pastaj në aspektin cilësor, si e shihni, cili është opinioni juaj? Në këtë
kur në këtë periudhë do të thotë pas vitit 1999, siç dihet se tërë infrastruktura shkollore ishte e shkatuar dhe e djegur. Dhe më njëherë pas të luftës kemi fillu duke i improvizuar objektet ashtu të djegura në forma të ndryshme dhe po sa u shkthy popullata, pjesa më e madhe që ishte në Shqipëri dhe ajo që ishte në maleve, më njëherë është fillu puna edhe në ato kushte të punohet do të thotë që mos humbet si vjet shkollor. Më pas duke ju falendëruar donatorëve të ndryshëm, duke ju falendëruar institucioneve të përkohshme të asoj kohe, mandej më vonë edhe struktura legale të shoqërisë sonë filluan do të thotë të ndërtohen shkollat dhe objektet, do të thotë të krijohet baza e infrastrukturës së shkollës për të vazhduar procesin mësimor. Në këtë formë, edhe pse ishte vullneti shumë i madh, edhe pse gatishmëria ishte shumë e madhe, mirë po fillimet e saj për mendimin tim kanë qenë shumë pozitive, edhe kanë qenë motivuese edhe për prindin, edhe për nxënësin, edhe për mësimdhënësin, edhe për shoqërinë. Më vonë mendoj se paka shumë, ndoshta ora që unë jam i gabuar, po shoqëria paka shumë nuk e di, edhe në disa etapa sikur e lën anësh shkollën, sikur e lën anësh mësimdhënësin dhe fokusohet në sfera të ndryshme që edhe aty janë të nevojshme, nuk i mohoj. Mirë po, është për mendimin tim, është dash ti kushtuat një rëndësi, sepse në gjatë fushata të ndryshme, me plot kuptimin e fjores, deklaruan se në radhë parë dhe ta kenë arsimin, shëndetësin, që janë dy shtylla kryesore, mande ekonomia tjerë, mirë po, për mendimin tim, nuk jemi në atë nivelin që ne kemi prita apo të dëshiruar. Cile është pozita më si më nëndësit? Sëtë? Një shëqëri, ka shi institucioneve, ka shi punës e tina, so pa mundet të gjenë vetën, so pa mundet të jep atë që mundet me jep, edhe so pa jafojnë kushtet. Të drejtë me thonë, kisha me shtu edhe pak, ato me njerë pas luftë të fillun në organizatat të ndryshme, jo që vejtare të ofrojnë programet të ndryshme të tajnimit, për të bërë ngritën dhe zhvillimin profesional të mësimdhënësve, që sa do pak të ecim në hap me kohën me vendet e zhvilluar të bashkimit evropian dhe në botë, dhe kanë pas një impakt pozitiv ato trajnime, por drejt me thonë ju nështë atë të mjaftushëm. Sët pozita e mësimdhënësve në shoqërinë kosovore nuk po thëmë që është e keqe, por nuk është edhe aq e mirë sa e meriton një mësimdhënës. Shpesh fatkesisht edhe fyhemi, edhe ofendohemi nga njerëz të politikës të ndryshme që është përtarur keq, kur një mësues për 40 vite me radhë ka punu, ka sakrifikuar çdo gjë nga vetja dhe sot ta etiketosh, ta fyhësh, ta ofendosh, nuk jemi në ashtu në nivelin më të lartë të dëshiruar, sa edhe në mesin tonë ka mësues shumë të mirë, po ndoshta ka ndonjë nga ata që nuk mund të kontribuojnë sa dohet, po aq ka mundësi, mirë po nuk guxojmë të fyjmë dhe të ofendojmë mësimdhën, sepse e kemi fyjë vetë vetën, se dhe gjitha ta që fyjnë kanë qenë nxënës të dikuj dje ose par dje, dhe sëtë folë angazhimit të atyre mësimdhënësve, ajo, pa ajo kush do qoftë, është në një pozitë sëtë qoftë edhe udhece, dhe ta fyjsh, ta ofendosh, është e pa kuptim dhe pa tolerueshme. Koha tani ka ndryshuar, është shumë dinamike. So ka ndryshuar procesi mësimdhënies në përshkolla shqipe. Së janë të përgatitur mësimdhënësit për të kapur këtë moment kohor që duhet një zhvillim apo duhet një mësimdhënie më ndryshe se sa më parë, kur jemi në një botë të teknologjisë që dën rregulla dhe lloj ndryshe nga më herët. Ka ndryshuar, është ndryshe me si, për ka ndryshu do të thëtë edhe mënyra mësimdhënjes, sepse tash mësimdhënja dhe të nxënës bazohet në kompetenca si pas kurikulës së re, që ka fillu së zbatur nga vitit 2016 e gëndej, ku kanë fillu me klasët e para, ma dhe me klasët e pesta edhe klasët e dheta. Mirë po, ka vend për mirësim, ka vend për ma te, për me dhenë, ka vend do të thëtë që të kemi një qasje pak më ndryshe në këtë drejtim. Mirë po, të pak të në përmes tajnimeve të ndryshme me përështim të
trajnimit të programit për zbatimin praktik të kurikulës së re, mungojnë trajnime të ndryshme nga ona institucionet që është dashtë të kenë trajnime të vazhdueshme mësimës për të bërë ngritjen dhe zhvillimin profesional të tyre, për të bërë dhënë më të mirën të mundshme që të paktën fëmijët tonë, zënësit tonë, nesër të jenë konkurent me bashkëmoshëtarët e tyre në vendet të ndryshme të bashkimit të Evropian apo dhe me gjerë. Ka vend për përmirësim, nuk thëmë që jemi në nivelin ato ku do të jemi, mirë, por në mungon shumë qka që ne në mënyrë praktike të zbatojmë kurrikulën e re të Kosovës, sepse shumë shkolla nuk janë të pajisur me kabinetet të ndryshme, edhe pse kërkohet për shembull që çdo shkollë sot ta ketë pak dhe një kabinet të informatike, shumë shkolla nuk ka as internet, se lemo mjetet e teknikot. Mandej kabinetet të fushave të ndryshme qoftë aty janë shkencore apo shoqërore, mund që në disa shkolle ka kabinete, nuk e di se sa përdorin ato për të mirë dhe në shërbim të nxënësve. Mirë po, në këtë trajtim ka vend për përmirësim. Po të ilustroj vetëm një shembull, dihet se për të zhvilluar një aktivitet duhen edhe disa mjete që ndoshta nuk janë komedit sa të kushtueshme, por kur ato mungojnë është e pamundshme ta realizosh. Në fillim vitit shkollor çdo herë ndoshta një muaj eventualisht dy kemi ngjyrë të printerit apo të aparatit fotokopius dhe mas andej detyruar mësimdhënës të vi në Malishevë apo të shkojnë dikun gjeti për të përgatitur qoftë edhe një test. Zëti që mungon do të thotë në shkollën tonë elese në atë kontekst që për çdo ditë nëse do në mënyrë praktike me zbatu kurrikulën e re, për çdo ditë mas pak të dikun 10-15 faqe i duhet një mësimdhënës ose se se nëzët të afrojmë nga një fletë për të dëmësuar ose zhvilluar një aktivitet të ndryshëm. A është ardhur koha që të jetë në fokus mësimdhënja cilësore, cilësia në mësimdhënje. Sepse nga aspekti infrastrukturë nuk mund që të themi jemi keq jo, si komunë Malisheves, por në aspektin cilësor. A është ardhur koha që të shohim një mësimdhënës të përkushtuar në cilësi, të shohim një shkollë që është e fokusuar në nxënje, në mësimdhënje dhe mësimnxënje. Unë them se jo vetëm tani, po ka qenë që pas shpallës pavarësisë se kemi do të kisha ndarë që çdo herë ka qenë koha dhe moment dhe do të reflektojmë edhe si shoqëri, edhe si institucione arsimore, edhe si shkollë, edhe si mësimdhënës të reflektojmë në drejtim që të kemi një cilësi më të lartë. Mirë, por nuk më varet se shpesh tash na drejton gishtin neve si mësimdhënës sepse nuk jemi duke dhënë ato maksimumin që duhet ta dhëm. Mirë, po janë këtu shumë faktorë do të thotë që ndikojnë edhe në cilësinë. Por e ilustrojmë mirë figurative një shembull. Nëse njëra nga qëllimet e kurrikulës së Kosovës është që të bëhet kultivimi dhe promovimi i vlerave kombëtare të përgatitjes personale kombëtare dhe shtetërore, kur nëse i morëm tekstet shkollore të cilat sot nëse të përdorim e kemi vështirë që atë qëllim me arrit. Edhe tekstet të cilat janë hartuar sipas kurrikulës janë jo të përshtatshme dhe nuk janë bazuar me mbi temat që janë të caktuar nga Ministri i Arsimit dhe hartuesi ose tëshuesi, autori i atij tekstit nuk është bazuar, është dalë jashtë atyre temave që shkakton bukur problem jo veç për mësimdhënësin, po për nxënësin po se po edhe më shumë, sepse ndoshta mësimdhënësi mund të pajiset me informacione edhe nga interneti, se nuk ka vetëm libri bune me informacione, po është edhe interneti, mirë po e kemi të vështirë që nxënësi të orientojmë të interneti me thotë të pajiset me një informacion. Shembull konkret, unë punoj me klasën e 4, ku tekstet janë që janë botuar në fillim vitet pas luftes. Dhe në këtë... Sa po është edhe i gatshëm edhe mësimdhënësi, që ti pranën këto ndryshime të hafshme të shoqërisë. Varet edhe prej moshës së tyre se kemi të vështirë ndoshta një pjesë mësimdhënësve që ta ndryshojnë qasjen. Pavarësisht që bën përpjekje, po ka mësimdhënës, pavarësisht moshës, ka që kanë ndryshuar qasjen dhe mënyrën e mësimdhënjes. Dije se thash tani janë mbi bazën e parimeve të kurrikulës, mësimdhënia dhe nxënja bazohet në kompetenca, mirë po edhe mësimdhënia dhe nxënja në nxënësin në qendër dhe gjithëpërfshirja. Këtu bëjmë përpjekje maksimale dhe të dhëmë kontributin tonë dhe mësuesit të jetë vetëm të luajnë rolin e udhëzuesit, këshilluesit, dhe thëtë orientuesit të fëmijët dhe të lihet më shumë në dispozicion vetë nxënësit dhe të zhvillojë edhe mendimin kritik, pra mirë po
nuk pa thumë që jemi mirë, ka vend për përmirësime. Por unë kisha më thënë se derisa nuk përcillet, nuk monitorohet ndryshimet që kanë ndodhur, trajnimet që janë bërë nga institucionet të ndryshme, atëherë kemi vështirë do të thotë kemi edhe cilësi. Sindikata e arsimit është organizata e cila i mbledh mësimdhënësit për të drejtat dhe drejtat e tyre. Sa janë të organizuar brenda sindikatës mësimdhënësit, brenda komunës së Malisheves? Sa jeni kënaqur ju si kryetari sindikatës me këtë organizim dhe me mbrojtjen e drejtave të mësimdhënësve? Organizimi sindikal është në nivelin shumë të mirë këtu në komunën e Malisheves, parasysh se janë të përfshirë pothuajse mbi 95% e mësimdhënësve që punojnë në të gjitha nivelet, duke filluar prej qerdhës, mandej prej parashkollore deri te shkollat e mesme të larta, janë të përfshirë mbi 95% e mësimdhënësve, do të thotë që janë anëtarë të sindikatës. Edhe në këtë kontekst, ne bëjmë përpjekje të vazhdueshme që t'ju dalim edhe të luftojmë për të drejtat e tyre kur atëherë ne konstatojmë që ato shkelen nga pundhënësi. Mirë po, fokusi jonë është i orientuar në drejtim të zbatimit të kontratës kolektive, ku ato janë të paraparë të gjitha ato beneficionet që kanë arritë së bashku të nxjerrë një kontratë kolektive me Ministrinë e Arsimit, dhe ato ne luftojmë çdo herë që kjo kontratë kolektive të gjenë zbatim. Pra, mirë po, këtu kemi një ngjesë e një vështërsinë në zbatim të saj. Zëtë Goshi, jemi në ditë festive, dhe si do të kishit dëshëruar të sheni shkollët Shqipe në përgjësi, e në veçantim në komunën e Malisheves në përgjësi, cili do të ishte urimi ose mesazhi që të jetë një shkollë funksionale, një shkollë që prodhon kohë, që prodhon dije? Në radhë të parë, për mendimin tim, do të thesha që shkolla të depolitizohet. Në radhë të parë, një, e dyta, të përgjësin që kemi nënshu me një kontrat të krijimit të marrëdhënies punës me pundhënësin, të zbatohet në përpjekje, që shkolla dhe procesi edukativ arsimor mësimdhënësit të monitorohen, të mentorohen dhe të monitorohen nga njerëzit kompetent që mund të kontribuojnë, sepse në këtë drejtim nuk është situata aq e mirë. Sikur është bëj ajo ndërgjegje që kemi pas në vitet e 90-ta, dhe në këtë rast do të thotë unë do të dëshiroj që të monitorohet plotësisht procesi edukativ arsimuar. Dhe në këtë mënyrë besoj që ndoshta do të ishte rritja edhe përgjegjësia e çdo mësimdhënësi. Mandej do thoshte që institucionet komunale dykohen këtë rast të delë të reflektan pak mënyrë ma pozitive në për çdo shkollë dhe të shetë gjendjen faktike në shkollë. Unë e di që në DKA-ja në këtë rast merë informacion nga drejtarët e shkollë, por nështë ajur nga gjithë drejtarët e shkollë raportojnë mënyrë të drejtë dhe të sinqertë. Mu më befasoj një postim i një mësimdhënës që nuk pa duhet të marrë me emën, lidhur me mungesat mësimdhënësve, lidhur me mungesat e nxënësve, lidhur me suksesin e nxënësve. Mirë po më shqetësen fakti sepse nuk është bërë një analizë ai hulumtim apo nga kanë rrjedhë ato dhëna që pse është ajo gjendje. Ajo nështë është shumë reale, shumë objektive, mirë po nëse nuk i zbulojmë faktor dhe nuk i përmendëm faktor që pse ajo kjo gjendje është e tillë, atëherë ne nuk mund të kemi një qërsi më të lartë. Kështu që do të kisha dëshiruar do të thotë që të ketë një monitorim të vazhdueshëm, pra nga duke filluar nga drejtorët e shkollave, nga DKA-ja, pse jo edhe nga inspektorat e arsimit, do të thotë qoftë regional, qoftë edhe ata nivel republikan. Zoti Goshi, faleminderit që ishe pjesë e misionit tonë, edhe një urime dita e mësuesit ju. Faleminderit, klasia ishte edhe imja, edhe një herë shëzërosin të juroj të gjithë mësimdhënësve të trojë shqiptare gëzuar sot e për shumë bat 7 marsin. Shukus e ndëruar, faleminderit nga ju, që ishe pjesë e televizionit Malisheva, ishe me Skënder Goshin, kryetari sindikatës komunale të arsimit këtu në Malishev, ku falem për historikën e shkollës Shqipe, po ashtu edhe pozitën e mësimdhënësit në komunën tonë. Mirë mbështesim në emisionin e radhës.